Zemër se harrova të them. Atje në kamping ku do ikim me çunat, nuk do kemi internet një javë dhe s'do të shkruaj dot se është mal atje, e kupto vetë. Ore, je në terezi ti? Ku ta di unë se ku je, ça do bësh, me kë je? Jo, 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 jo. Me zemër si bën tani se me çuna do jem, do të shkruaj darkave punë e madhe, si bën ti ti? Dy mundësi ke, ose nuk do ikësh fare, ose do marrësh Starlink me vete. Nga mori vesh për Starlinkun kjo. E, po ça është kjo Starlink më zemër, ça do të thuash? Starlink zemër është një shërbim interneti satelitor që u krijua nga Elon Musk. Është një pajisje që të kap interneti, valët në malet më të thella, në fshatrat më të largëta, në bregdet, edhe aty ku do jesh ti do kapi zemër. Lidhet direkt me satelitët, prandaj s'ke justifikime. E ça fut kot zemër, po Ku vjen Shqipëri kjo? Ku ta njeh Elon Musk neve ja fut kot. Zemra ime për këtë shqetësohesh ti pa merak se për këtë ka menduar Gjirafa Mall. Taran, ja dhe Starlinku. Tani do jemi të lidhur gjithë kohës. Je i sigurt që funksionon dhe atje në mal kjo? Zemra, di ku funksionon kjo? Gjithandej, gjithandej, kështu që ti mos u shqetëso për këtë pjesë dhe falendero Gjirafa Mall që na solli Starlink për të mbajtur gjallë dhe lidhjen tonë. Po, sa qejf. Po iki tani. Iki merr dhe këto. Po, po. Porosit Starlink në aplikacionin e Gjirafa Mall. Për çdo blerje në aplikacion, instalimi është falas. Përfito nga ofertat dhe çmimet speciale.